Himara, shkodrë e dytë e Tiranës, nga Meropase. Socialistët e tjerë, sidomos ata që drejtojnë bashkitë bregdetare, kanë arsye të mos jenë shumë të gëzuar me fitoren e Himar, pas shkodrës që ishte fitorja më politike e Tiranës më 2023-in. Fitoria e Himarës është fitoria e dytë që tashmë do të jetë basti i tij personal. Ashtu si kundër brenda vitit, Shkodra u shëndërrua në polin më të madh të investimeve bashkiake në vend, me projekti që po çliron një potencial të pazakont turizmi në një qytet që për 30 vjet ishte izoluar në kullën e tij të gjakmarrjes me socialistët. Himara rrezikon të kthehet në një pol të ri që do të thith gjithë investimet qeveritare për bregdetin e jugut. Ambicia e Tiranës për të dëshmuar se Himara nuk e donte për të treguar epërsi politike, por për projektin e tij të madh të turizmit në jug, i cili në fakt mund të komplikohej me një kryebashkiak me agjendë nacionaliste, tani ka lënë topin në fushën e tij. Ndaj fotografia e sot me Edi Ramës me Vangjel Tavon me lapse letër është simbolika e kësaj agjende të re. Sfida e parë e Himarës është të bëhet një bashki unifikuar. Fshatrat e Laborisë që janë pjesë e kësaj bashkie dhe që mund të jenë alternativa më e mirë për turistët e bregdetit, për të ndryshuar ditët e tyre të pushimit, janë ende të palidhur me rrugë për bregdetin. Përveç rrugës Kuç-Çeparo, fshatrat e tjerë janë të palidhur me rrugën kryesore. Kështu, tërbaçi që po e kryqëzojnë pse ka votuar 98% kundër një kandidati nacionalist grek apo vranishti, ende nuk kanë një rrugë të lidhen me rrugën kryesore që do të çon në bregdet. Ndërsa Çorra e Fterra ende kanë të pasfaltuar rrugën që të zbret në Porshe Çeparo. Unifikimi i kësaj bashkie me fshatrat e Laborisë është një nga kushtet kryesore për të funksionuar si bashki dhe jo si territor, siç është tani. Në gjendjen që është bashkia e Himarës, ka një mungesë të theksuar komunikimi me zonave, duke të krijuar idenë një territori me disa entitete, dhe jo vetëm kulturore apo etnike, por dhe ishuj të izoluar gjeografikisht. Himara duhet të jetë një bashki e përshkueshme dhe e lidhur me çdo fshat të saj. Ky është kush kryesor që të quhet bashki. Së dyti, Himara ka nevojë urgjente më shumë se çdo pjesë tjetër e vendit të zgjidhë problemin e regjistrimit të pronave, pasi ato mbajnë peng zhvillimin dhe frenojnë zhvillimin e një zone me rëndësi historike për turizmin në Shqipëri. E vërtetë është se Himara ka ngelur e fundit për nga zhvillimi pikërisht për shkak të ngarkesës politike dhe etnike mbi pronat, duke shndërruar problemin ton kombëtar të pronave edhe në problem ndërkombëtar. Një zgjidhje e përgjithshme, e drejtë dhe mbi të gjitha transparente e këtij problemi, jo vetëm në Himar, por edhe në fshatrat rreth saj, do të jepte një kuptim të ri arsyes pse socialistëve u duhej Himara. Dhe së fundmi, shteti duhet të jetë i përgjegjshëm dhe në peshën e tij të investimeve në infrastrukturë në atë bregdet në përpjestim me investimet e mëdha private që po bëhen. Bregdeti shqiptar është ende me probleme të forta me infrastrukturën dhe energjinë, me furnizimin me ujë, me rrugët në funksion të turizmit dhe qendrat e nevojshme të mëdha të pastrimit të ujërave të zeza, të cilat janë përgjegjësi e qeverisë. Përpjekja për t'i deleguar pastrimin e ujërave, bareve dhe restorantëve duket që është një shpikje klienteliste e pamatur, e pamenduar dhe e pallogaritur ekonomikisht, që shkatron dhe mëtej nevojën për energji në zonë dhe është jo rentabel nga pikpamja ekonomike, pasi harxhohen miliona euro nga privatët dhe shumëherë më tepër energji elektrike për të pastruar disa ujëra që bashkohen prapë me ujërat zeza. Pastrimi i ujërave zeza duhet të bëhet me qendra të mëdha pastrimi, investuar nga qeveria dhe subjektet private mund të taksohen për këtë. Por decentralizimi i tyre është gjop klienteliste, pas një fryt për ekonominë. Qeveria duhet i përgjigjet ritmit të leve të ndërtimit që po jep në atë zonë me një ritëm infrastrukture që zhvillimit të jetë i qëndrueshëm. Dhe gjithë kjo, do miliona nga qeveria. Dhe një administratë të përgjegjshme ku drejtori kadastrës të mos ndërrohet çdo muaj pas çdo certifikate dhe investimet në infrastrukturë të jenë të studiuara dhe afatgjata. Është kjo arsyeja që Himara do të jetë shkodra e dytë e Tiranës, tashmë në jug, për të cilën ai hyri në lojë për baste politike. Por në fund do të jetë një bast ekonomik. Të shpresojmë të jetë i fituar.